Alhamdulillahi Rabbil Alamin, as-salatu as-salamu ala men la nabije ba'de. Me mirësinë e Allah dhe sukses për ti, ritakohemi me librin e Begat, e tërgjib o tërhib, të djetarit të math të islamit, al-hafi dhe mundiriut, Allahu e më shiroft. Ritakohemi me këtë libër dhe hadithet e profetit alayhi salatu wassalam pas një adhurimi të madh që kryen muslimanët dhe që është agjërimi i muajit të Ramazanit, shtyllë nga shtyllat e kësaj feje. Dhe kjo është një mirësi e madhe të cilën ne duhet ta ndjejmë si të tillë. Sa prej nesh dëshironin të agjëronin, por për kushtet, arsyet, rrethanat nga më të ndryshmet, nuk agjëruan dot. Sa të njohur nga ne, deri dje, agjëronin me ne, sot nuk agjëruan me ne. Dhe ja Allah i lartësuar me mirësinë e tij, me begatinë e tij, na lehtësoi neve kryerjen e kësaj shtyllë të islamit. O me taufiqi, illa billah, dhe sukcesi im është vetëm nga Allahu. Prandaj kjo është një mirësi e madhe. Profeti alayhi salatu wassalam lutej për këtë gjë, duke thënë: Allahumma inni as'aluk fi'l al-khairat wa tark al-munkarat. O Allah, unë të kërkoj ty të më lehtësosh, të më japësh sukses në veprimin e veprave të mira dhe në ndalimin nga gjunahet. Prandaj në çdo adhurim që bëjmë, i madh apo i vogël qoftë ai, ne duhet ta ndjejmë si një privilegj, si një mirësi nga Allahu i lartësuar për ne. Sepse me anë të çdo vepre të mirë, ti afrohesh tek Zoti yt, pasuron dhe shton bagazhin për në udhëtimin tënd tek Zoti yt. Dhe shenjë e falënderimit dhe shprehjes së mirënjohës ndaj Allahut është vazhdimësia në devotshmërinë që arrite gjatë Ramazanit. Dhe jo të jetë muslimani si shembulli i asaj gruaje mekase që përmend Allahu në Kur'an: "Wa la takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha." E mos u bëni si ajo e cila e shprish atë që më parë e tjerte me mundim edhe lodhje të madhe. Edhe kjo ajet kuranor bën fjalë për një grua në Mekë e cila ishte sëmur me ndërish. Dhe atë që e tjerte prej leshit, rroba apo çfarë do tjetër qoftë, sapo e mbaronte, e prishte, e shkataronte. Dhe muslimani duhet të jetë si ky shembull. Atë gratë të lartë që arriti tek Allahu, atë sakrificë që bëri për Zotin e tij, atë përkushtim që pati, atë afrimitet me Allahun, nuk duhet ta mbyll me mbarimin e Ramazanit. Përkundrazi, nuk është ky qëllimi i Ramazanit. Qëllimi i Ramazanit është të japi ty një spunto, të jetë një pikë startimi për ty në përmirësimin e vetes, në rizgjimin, në daljen nga pakujdesia, në të cilën të ka rrëmbyer vorbulla e dynjas dhe problemeve të saj. Dhe vazhdimësia në adhurim është nga veprat më dashura tek Allahu, qoftë edhe pak. Siç mund të jetë në rastin e agjërimit, agjërimi të hënës, të enës apo ditëve tjera nafile, vazhdimësia në namazin e natës, siç ishin teravit, por edhe tani, qoftë edhe me dy rekat. Qoftë edhe mbas namazit jatsis. Pra nëse friksosh apo e di që nuk mund zgjohesh dot para sabahut, atëherë fale atësin, fale dhe sunetet e saj, fale dhe dyre krat na file, namaznate janë. Më pakta. Kjo është nga ata që falin namaznate. Sepse koha namazit natës, nuk është e përkurizuar vetëm në pjesën e fundit natës, a është pjesa më e mirë. Por, fillon me namazin e acis, deri në sabah, pra falesh.
dhe konsiderohesht atë Allahun nga ata që janë të vazhdueshëm në adhurim. Sadakaja, bujaria që kishën në Ramazan, vazhdon edhe jashtë Ramazanit. Ibn Abbas, radiallahu ta'ala, në humat shfarta, profeti alej saratu sërmi ishte më bujari nga njerëzit. Pra gjithë vitit, por qëfar, në Ramazan bëhe akoma dhe më bujar. Por gjithë vitit ishte bujar. Dhe Allahu Azza wa Jall bujar me ne. Pra ne bëhë dhe ti bujar me të tjerët, me robrit e Allahut, që krijuesit e jetë bujar me të. Dhe tema radhës që na sjell autori dhe ne lutim Allahun Azza wa Jall na ketë pranuar agjërimin ton dhe të gjitha dhurimet e tjera, të na japi neve sukses në vazhdimsi, në përkushtimin dhe devotshmërinë ndaj tij dhe të na ruaj nga çdo fjalë dhe çdo vepër që është në zemërinë dhe pakënaqësinë e tij. Tema radhës që sjell autori I librit, Allahu mëshiroft, është nxitja thotë në dhikrat që thuhen pas namazit të sabahut, pas namazit të ikindis dhe pas namazit të akshamit. Pra, do të na tregojnë edhe vlerën e dhikrave për kujtimin të Allahut në këto kohë. Së pari duhet dim se dhikri Allahut Azza wa Jall është nga adhurimet e mëdha. Njëherë profeti alayhi salatu wassalam ju drejtua sahabëve të tij dhe I tha: A doni t'ju tregoj juve për një punë, për një vepër të mirë që është ndër veprat më të mira, më të dashura, më të bukura tek Allahu, që është më e mirë se sa dhënia sadaka, shpenzimi, floririt dhe argjendit. Pra nuk përmendi pasurit çfarë do, por pasurit më të mëdha, më të lakmuara nga njerëzit, floririt dhe argjendit. Më e mirë se sa dy luftimi me armikun tuaj, ballafaqimi me armikun tuaj. Ju kur ju e godisni atë dhe ai ju godet juve. Pra që ka një vepër më e mirë se këto sakrifica. Siç është xhihadi, siç është shpenzimi I pasurisë dhe pjesës më dashur të saj, floririt dhe të argjendit. I tha sahabët patjetër o I dërguari I Allahut. Profeti alayhi salatu wassalam u tha atyre dhikrullahi ta'ala, për kujtimi I Allahut të madhëruar. Subhanallah. Pra shihni mirësinë e Zotit tonë në ligjësimin e këtyre adhurimeve. Dhikri është një adhurim shumë I lehtë, çdo musliman mund ta bëjë. I varfër apo I pasur qoftë, I sëmur apo I shëndetshëm, udhëtar apo vendali. Mashkull apo femër, çdo musliman. Dhe kjo është nga mirësia Allahut që adhurimet me shpërblimet më dha që I ndrejnë gradat e besimtarve, Allahu Azza wa Jalla ka bërë aq të lehta dhe aq të mundura për të gjithë. Dhe dhikrin ti mund ta bësh duke qëndruar në xhami, duke u marrë me diçka, duke ardhur nga shtëpia në xhami, nga xhamia në shtëpi, apo duke qëndruar në ambientin tënd familjar, kudo. Duke u dhëtuar, I bën dhikr për kujtim Allahut të lartësuar. Dhe në çdo adhurim në të cilin ka shumë dhikr, ai bëhet akoma dhe më I mirë, akoma dhe më I plot, dhe shpërblimi për të është akoma dhe më I madh. Kur pyet profeti alayhi salatu wassalam se cilët janë agjëruesit më të mirë, çfarë tha? Aktharuhum lillahi dhikra. Ata që I bëjnë më shumë dhikr Allahut. Ata që I bëjnë më shumë dhikr Allahut. Siç na përmend Allahu Azza wa Jalla rasti në munafikëve, nga cilësitë e tyre çfarë është se në adhurimin që bëjnë për sy e faqe e përkujtojnë shumë pak Allahun. Wala yadhkurun Allaha illa qalila. Dhe Allahun e përkujtojnë fare pak, thjesht sa për sy e faqe. Prandaj dhikri shumë në adhurim e bën këtë adhurim më të bukur, më të plot, më të shpërblyer nga Allahu Azza wa Jalla. Prandaj besimtari nuk duhet të ndaj dhikrin. Vjen një person te profeti alayhi salatu wassalam dhe I thotë: "O I dërguari I Allahut, portat e hajrit, portat e mirësive, adhurimeve, veprave të mira janë shumë. Dhe unë nuk kam mundësi t'i bëj të gjitha.
më të rego mua një vepër të mirë që i zëvëndëson ata. Profeti alayhi salatu wasallam çfarë tha? La yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Gjua jote të jetë gjithmonë e largur me dhikrin e Allahut. Gjua jote të jetë gjithmonë e largur me dhikrin e Allahut të lartësuar. Pra vazhdimisht i bën dhikr Allahut. Me anë të leximit Kur'anit, me anë të davës, me anë të këshillës për të mirë dhe ndalimit nga e keqja, me anë të tesbihut, pra fjalëve të ndryshme të dhikrit, me anë të mësimit, fetar. Pra format e përkujtimit të Allahut janë shumë. Namazi është dhikr, agjërimi është dhikr, duaja është dhikr. Që i bëhet Allahut të lartësuar. Dhe njëherë profeti alayhi salatu wassalam u tha sahabëve të tij, sabaqa al-mufarridun, ju a kaluan juve mufarridunët. I thanë, ujtë për Allahut, cilët janë mufarridunët? Profeti alayhi salatu wassalam u tha, ata që i bëjnë më shumë dhikr Allahut. Pra dhikri Allahut është nga ato adhurime që të bën ty ndër besimtarët më të mirë dhe më përparues në vepra të mira. Shif një adhurim i thjesht vëllezër. Ti mund të jesh i lodhur, rri uli mbështetur, edhe bën dhikr Allahut. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Dhe prandaj thon dietarët, siç vjen edhe nga Aisha radhiyallahu ta'ala anha, se çdo minutë, çdo moment që të jetë nga koha jote, nga jeta jote pa dhikrin e Allahut, në ditën e Kiametit do të jetë periudhë, moment dështimi për ty. Që nuk e mbushe, nuk e plotësove dhe nuk e shfrytëzove me dhikrin e Allahut lartësuar. Sepse e privove veten tënde nga shpërblimet mëdha që mund të merrje nga dhikri i Allahut. Dhe ai cili të shpërblen, kush është? Bujari absolut. E si mund të jetë shpërblimi i tij? Pa imagjinueshëm, pa krahasueshëm, madhështor. E lutim Allahun subhanahu wa taala na bëj prej tyre. Me anë të dhikrit të Allahut Azza wa Jall, ti mbrohesh nga armiku më i madh, më i rrezikshëm, dhe më i zgjuar dhe më intrigant ndaj teje, shejtani. Armiku më i rrezikshëm për njeriu është shejtani, i cili është shumë i aftë dhe shumë intrigant në humbjen e njeriu. Nëse një kompani biznesi e tjerë ka 50 vjet aktivitet, a nuk quhet kompani e suksesshme? Po, sepse është jetë gjatë 50 vjet. Po shejtani, i cili ka si aktivitet dhe si angazhim të tij humbjen e njerëzimit që nga njeriu i parë Ademi alayhis salam deri sot, e deri në Kiamet që do vazhdojë. Dhe shumica e njerëzve do të humbin. Përveç atyre që mëshiroi Allahu. Inna alladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Ata të cilët e patën frikë Allahut, i ruajtën kufijtë Allahut. Kur i pret ndonjë vezves nga shejtani dhe ushtria e tij, pala e tij, tadhakkaru, përkujtojnë Allahun. Fa idha hum mubsirun, dhe cili është përfitimi, rezultati? Atëherë e shohin dhe e dallojnë qartë të vërtetën. Pra dhikri, përkujtimi i Allahut të mbron ty nga intrigat e shejtanit. Të mbron ty nga errësira dhe paqartësia e fitneve. Njëri thotë kështu, tjetri thotë ashtu. Ky hoxh, po të ky hoxh. Tjetri thotë, njëri thotë bën, tjetri thotë s'bën. Jo, është haram, tjetri thotë jo, lejohet, i shërben fesë e tjerë e tjerë. Je i paqartë.
Nëse je për atyre që e përkujtojnë Allahun, Allahu nuk do të humb. Allahu nuk do të lërë të biesh në intrigë dhe humbjen e shejtanit dhe njerëzve të humbur. Por do ta qartësoj ty të vërtetën. Në një mënyrë apo tjetër, me një shkak apo tjetër, derisa ti të jesh I përqendruar në rrugën e drejtë. Fadhkuruni adhkurkum. Thot Allah I lartësuar, më përkujtoni mua, unë do t'ju kujtoj juve. Dhe cili është kuptimi me kujtimin e Allahut, jo se Allah I haron robërit e tij. Jo se dikush, aktiviteti I dikujt është I panjohur për Allahun, kurrësesi. Allahu di gjithçka të çdo kujt prej krijesave të tij. Por kujtimi I Allahut është kujtimi që ai të bën me ndihmën e tij, me përkrahjen e tij, me mbrojtjen e tij, me ndihmën që t'jep për të dalë nga situatat e vështira, kur ke nevojë, me plotësimin e duave, me mbrojtjen nga armiku e tjerë. Kur e arrin këtë gjë, një nga mënyrat për të arritur këtë gjë, këtë kujtim të bukur të Allahut, me plot përfitime për besimtarin, edhe kuruni, më kujtoni mua. Më kujtoni mua, cili është rezultati? Unë do t'ju kujtoj juve. Përkujtoj Allahun subhanahu wa taala. Dhikri Allahut azza wa jall është nga ato adhurime që ta forcon zemrën edhe në situatat më të vështira. Ja eyyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha katira la'allakum tuflihun. O besimtar, kur të takoni armikun tuaj, përqendroni, rezistoni. Rezistoni dhe kujtojeni shumë Allahun se në mënyrë që të shpëtoni. Pra në situatën më të vështira, nëse përkujton Allahun Azza wa Jall, Allahu subhanahu wa taala mantër ti dhikri, përkujtimin që ti bën ta forcon zemrën. Dhe po të forcua zemra, të qartësohet mendimi, të forcohen gjymtyrët, të përqendrim, të rezistencë ndaj armikut, sepse zemra është ajo e cila urdhëron gjymtyrët. A nuk tha profeti alayhi salatu wasallam inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jasadu kullu wa idha fasada fasada al jasadu kullu ala hiya al qalb. A nuk është në trupin e njeriu një copë mishi, një copë tha. Dhe është mish. Që kur ajo është e mirë, I mirë është tërë trupi. Ky hadith është shumë I rëndësishëm vëllezër që çdo musliman dhe muslimane ta kuptoj thellë, se I nevojitet në jetë. Dhe kur ajo është I prishur është tërë trupi. Dhe ajo është zemra. Pra ndër të hadith profeti alayhi salatu wasallam na tregoi neve një lidhje të pandarë të ngushtë ndërmjet anës së brendshme të njeriu dhe aparencës së tij. Dhe aparencës së ti. Ai cili në aparencën e ti ka shenja të dukshme të devotshmërisë, të përkushtimit, të bindjes ndaj Allahut, të zbatimit të obligimeve, tregon që zemra e ti është e mirë. Ai cili në aparencën e ti ka mangësi, ka shenja qarta që të gjunafeve, të mundesës së devotshmërisë ndaj Allahut, tregon që zemra e tij ka nevojë për përmirësim. Prandaj është gabim fjala e disave që thonë kur e këshillon për të apo atë veprim obligim të Allahut që ka të bëjë edhe me aparencën, thotë ku e diti çfarë besimi ka në zemër ose mjafton besimi në zemër. Ka lidhje. Ka lidhje, në këtë hadith profeti a.s. na tregoi neve që ka një lidhje ndërmjet anës së brendshme të njeriut, besimit të tij, zemrës së tij të mirë apo jo dhe anës së jashtme. Dhe sa ana e jashtme tregon për anën e brendshme. Dhe nëse ana e brendshme është e mirë, besimi I tij, zemra e tij, atëherë kjo do të reflektohet, do të manifestohet edhe në
aparencën e tij, edhe në veprimet e tij, edhe në sjelljen e tij, edhe në përkushtimin e dukshëm të tij ndaj Allahut subhanahu wa taala. Dhe nga dhikri Allahut azza wa jall është edhe si sot profeti alayhi salatu wasalam ahabbul kalami ila Allah arba. Fjalët më të dashura tek Allahu janë katër. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ka ndonjë nga muslimanët që nuk i di këto katër fjalë? Nuk ka, sepse janë shumë thjeshta. Dhe kjo mi mirësinë e Allahut. Dhe të kujtojmë këtu hadithin e Musait alayhis salam, I cili kërkoi Zotit e tij diçka, një lutje, një dhikër, që vetëm ai ta kujtonte Allahun më të dhas kusht tjetër. Pse e kërkoi Musa alayhis salam të gjë? Sepse kur pa që Zoti I madhëruar e veçoi nga të tjerët me të folurën direkt, o kellem Allahu Musa teklima, dhe Allahu I foli Musait, Musa alayhis salam dëshiroi që të ishte akoma I veçantë edhe me gjëra të tjera të Zotit I tij. Prandaj I kërkoi këtë gjë. Allah I lartësuar I tha, o Musa, thuaj la ilaha illallah. O Zotin, tha Musa, se në gjithë njërësit e thonë këte. Të gjithë e dinë këtë fjalë. Dëshmin, shahadetin. Allah I lartësuar I tha, ja Musa, o Musa, nëse 7 qijë dhe 7 tokë dhe çka ndërmjet tyre për krijesave, pra gjithë shka, përveç Allahut. Gjithë shka. 7 qijë, me çfarë kanë ato prej me lajkeve, nga më të mëdhenjtë, nga më të fuqishmit. Të gjitha krijesat madhështore. Krijesat e tjera që janë në tokë, në tokë e tjera, në det, në det. Të vijnë në njërën anë të peshorës. Dhe vetëm fjala la ilaha illallah është shkruar në një fletë vogël, të vijnë në anën tjetër të peshorës. Lamalet bihinna la ilaha illallah. Do të rëndonte më shumë La ilaha illallah, Allahu akbar. Pra kur ti thua la ilaha illallah, kujtoj edhe ndjej që të thënë një fjalë që pëshon më tepër se universi. Subhanallah. Dhe nga mirësia ti Allahu azza wa jall iha jam kamësuar të fjalë me anë profetëve dhe mesazheve të njerëzimit. E thot dhe I përmbat sa I fjale, a I që dëshiroj u dëzimin e Zotit e ti, dhe nuk e thot dhe ja këtheu dhe kundështoj të fjale, a I që dëshiroj të ndjek rrugën e shejtanit. Prandaj, dhikri Allahut Azza wa Jalla është një adhurim që nuk duhet mungoj, nga dita jonë, nga nata jonë. Dhe thot el hafi dhe në vëviju, Allah më shiroft, një vi në vëviju, Thot, a I cili bënd dhikrin e mëngjezit dhe të mbrëmjes, dhe dhikra tjerë dhe qanë, si që në para bukër, në bas bukër, kur hynë, kur del nga shtëpia, nga gjamia, para gjumit e tjerë, apo kur zgjosh nga gjumi, konsiderohet nga ata që I bëjnë dhikrë shumë Allahot. Konsiderohet nga ata që I bëjnë dhikrë shumë Allahot. Qëfar më të mendosh për atë I cili bënd akoma dhe më shumë? Akoma dhe më mirë. Akoma dhe më I afërt, më I kujtuar, më I begatuar, më I shpërblyer, më pranë Zotit të tij. E pikër është për shtatë sa I vlere që ka dhikri Allahut Azza wa Jall, për kujtimi Allahut Subhanahu wa Taala, autori I librit na sjell neve një temë të veçantë për dhikrin. Dhe që të mos zgjatemi shumë, apo që mos ja lëm shpjegimin mangët haditheve, inshallah fillojmë me hadithet në javën e ardhshme. E lutim Allahun subhanahu wa taala t'i pranoj veprat tona të mira.